çka u luan? Ndryshimi i stinës ka sjellë edhe një përhapje më të gjerë të virozave në të gjitha grupmoshat e popullatës. Mjekët pediatër thonë se më të rrezikuar janë fëmijët që frekuentojnë kopshtet dhe çerdhet, ndërsa mes të dyshuarve për viroza, shumë prej tyre rezultojnë me COVID. Ajo që është kryesore është COVID-i, është versioni Delta. Por është edhe viroza tjera sigurisht që ka, sepse ka edhe laringite, ka edhe probleme të veshit, vazhdojnë të kemi ende probleme dermatologjike që në fakt ka qenë në periudhën e verës. Burimi kryesor i përhapjes së koronavirusit e kjo grup mosh, sipas pediatres Sonila Brati, janë prindrit. Rasti me COVID ka sepse kemi prekje familjare që do thot prindur që janë me COVID, nëna, babaj dhe pastaj edhe fëmijët, kërkohet tani t'ju buhet tamponi fëmijëve, do me thonë dhe vetë prindrit e kërkojnë ndryshën nga periudhat e vitit kaluar apo të më përparashmet ku kishte një vështërsi në brinë e tamponit. Edhe të të rriturit vërehet një shtim i rasteve me simptomat e virozave të stinës, të cilat shpesh ngatërohen me ato të COVID. Mjekja Izabela Zake thot se mesatarisht në ditë paraqiten 15 pacient dhe më e prekur është mosha aktive. Që janë zakonisht për virozat të stinës, po ndalin edhe me ftofje normalisht. 40-60% e atyre që referohen për COVID mund të dalin me COVID. Në ndryshim nga muajt e kaluar, simptomat e virozave nuk janë me problemet e traktit të tretjes, por temperaturë dhe dhimbje koke. Fillojnë me koll, mund të kenë një temperaturë subfebrile deri 37.8 gradë Celsius, por që persiston, është ajo temperatura që pacientët thonë një temperaturë që më lodh, ka të shtima, mund të ketë, domethënë rrufa e zakonshme siç e referojmë. Sipas mjekëve, 10 deri në 14 ditë është koha e qëndrimit të koronavirusit në një organizëm, ndërsa virozat zgjasin jo më shumë se 5 ditë. Paraqitja në kohë te mjeku është një mënyrë e mirë për të mos rrezikuar shëndetin.